Duket se janë ditët e fundit të kalifatit dhe shpallur nga grupi i shtetit islamik. Aktualisht është një luftë për një kamp me çadra me afro 1000 njerëz brenda tyre. Autoritetet thonë se janë habitur nga numri njerëzve që kanë braktisur atë zonë të vogël, më shumë se 6000 veta vetëm javën e fundit. Afro 1/3 janë fëmijë në moshën 5 vjeç. 13 vjeçarja Afaf humbi nënën dhe motrën nga një sulmajror në borën e shtëpisë. U trondita, bërtita dhe bërë athire për ndim. Këto familje nuk janë viktimat e zakonshme, besohet se po thuaj se të gjithë kanë lidhje me luftëtarët e shtetit islamik. Gratë që mbërritin një natë më parë, thanë se të gjithë burrat ishin marrë në pyetje të mëtejshme. Ndryshe nga betejat të mëparshme, ku shumica njerëzve dënonin shtetin islamik, disa besimtar të vërtet nga Baghuzi nuk pranojnë dështimin e kalifatit. Të gjithë njerëzit në Baghuz dhe jashtë do të gjenë fitore. Perëndia vën atyre fitoren. Sulmet vazhdojnë pothuajse çdo ditë. Vëzhguesit përfshirë punonjësit e ndihmave thonë se pa ndryshime rrinjësore, mundja e shtetit islamik aty mund të shënojë fundin e kësaj faze ekstremizmi që ka kapluar atë rajon. Ka një strukturë televizive ekstremiste fetare dhe kjo është e fundit. Duhet luftuar në dy mënyra. E para duhet të reaguar me forcë më njëherë ndaj çdo veprimi të dhunshëm. Kjo është gjuha që ata kuptojnë. Nga ana tjetër, duhen patur parasysh disa nga shkaqet rrënjësore që shkaktojnë padrejtësi. Gjatë ditëve që vijnë, pritet që forcat siriane dhe ato ndërkombëtare të deklarojnë mundjen e shtetit islamik, por është ende e paqartë nëse mundja e tij në këtë rast do të nënkuptojë gjithashtu fitoren.